Kështu në mërëmëzjari në Shkodër plagoset 29 vjeçari në kërkim autori. Kështu në mërëmëzjari e raportuar pas ditën e djeshme të kryqëzimi golemit ndërsa një iri ka mbetur i plagosur. Bëhet fjalë për Renaldo Kolën 29 vjeç. Autori dyshohet Mario Kroni i cili po lëviste me një furgon të bardhë. Policia është vënë në kërkim të tij. Konflikti ka nisur mes një grupi personash ku fillimisht është qelluar në ajër dhe më pas në drejtim të njërit prej tyre, rreth orës 17:50 në fshatin Golem. Dyshohet se shtetasi MK ka plagosur me armëzjarri shtetasin RK 29 vjeç banues në fshatin Golem. Shërbimet e policisë kanë shkuar më një herë në vend ngjarje dhe vjojnë kontrollin në zonën për kapjen e autorit. Grupi hetimor në ndërtimin e prokurorisë po vijon punën për zbardhjen e rrethanave dhe dokumentimin ligjor të rastit, njoftoi policia.